nisë në fakt fjalin, duke falenderuar së fillim për ftesën dhe për mundësinë. Do ndaj me ju një kujtim të shkurtër të para 2 viteve. Në 2024, kur BPD-a, Aleksandri dhe Joni që folën para pak, ftuan në një shkollë verore që ato organizojnë çdo shtator në Zvërnet, Nartë, Pishporo. Ftova për një leksion të hapur për pasojat e urbanizimit të paplanifikuar. Pjesë e mësimit ishte dhe një vizitë në terren, ku pata mundësinë të shohim se si zgjohet jeta në lagunën e Nartës. Ishte ora 5 e mëngjesit dhe të vetmit të zgjuar ishin peshkatarët. Në distancë barkat e tyre dukeshin sikur qëndronin pezur, pa e prekur sipërfaqen e ujit. Shkencëtarët e rinj kishin vendosur lutmit në breg, dhe ne prisnim me radhë për të parë nga larg se si zgjohej jeta në lagunë. Zogj fluturonin drejt një rripi toke që rrinte si një kratishull i vogël në mes të ujit të lagunës, ku ishin kërkuar sikur po diskutonin planin e ditës. Në rrëmjet lutmive disa kilometra më tej drejt veriut midis tokës kufisore, lagunës, kriporeve dhe deltës së Vjosës, dalloi drejt këndëshi prej 297 hektarësh që kishte prerë format organike të natyrës. Pista e aeroportit, ende në ndërtim atë kohë zgjatej në horizont si një vizore prej betoni brenda një sistemi të gjatë. Ajo vizore u bë vija nga ku nisëm të lexonin transformimin që po përgatitej për të gjithë qirin e Vlorës. Atë mëngjes gritëm disa pyetje, që sot në këtë shesh janë bërë edhe më të fuqishme. Kush po e ndryshon territorin? Për kë po e ndryshon territorin dhe çfarë do të mbetet pas për ne? Laguna e Nartës është një nga habitatet më të rëndësishme për shpendët shqiptar në Evropë. Parën përsëritje me Joni dhe Aleksandrin, mbi të kalojnë me mira shpend shtektar, rrugë ajrore shumë herë më të vjetra se aeroporti. Rrugë që sot përshkojnë prej mira vitesh, pa terminale, pa leje ndërtimi, pa oferta të pakërkuara dhe pa kontrata koncesionare. Por, përpara Vlorës, kemi Kuksin. Në vitin 2019, për Kuksin u premtuan 300.000 pasagjerë në vit, të paktën 220 vende pune dhe kompania ajrore evropiane me kosto të ulët. Qeveria e quajti një tjetër premtim të mbajtur. Sot pista dhe terminali janë ende aty, ndërsa fluturimet ngojnë. Apo jo? Premtimi për zhvillimin e veriut ka mbetur i derdhur në beton dhe i mbyllur brenda një terminali të zbrazët, ndërsa fjalët vijojnë të qëndrojnë të varura në website-in e faqes së Kryeministrisë. E njëjta gjuhë shoqëroi edhe projektin e Vlorës. U premtua një investim prej miliona eurosh, mira venda pune dhe një ndikim prej miliarda eurosh në ekonominë e Vlorës dhe të gjithë Shqipërisë. Por ndryshe nga Kuksi, pista e Vlorës u ndërtua brenda një sistemi të gjallë, në korridorin e shpendëve migrator. Dhe kur ndërtojnë një aeroport në rrugën e tyre, natyra nuk e ndryshon itinerarin urdhër nga lart. Zogjt nuk i lexojnë vendimet e këshillit të ministrave. Megjithatë, kundërshtim për pasojat e këtij ndërtimi, në tetor të vitit 2022, nga ekosistemi Pishporo-Nart u hoq nga mbrojtja një sipërfaqe prej 5.571.7 hektarësh. Vetëm 2 javë më vonë, Këshilli Kombëtar i Territorit me në krye kryeministrin miratoi me kusht lejen për ndërtimin e aeroportit. Kështu ligji u përdor për t'i hapur rrugë ndërtimit brenda natyrës që duhej të mbronte. Kjo mënyrë veprimi u kthye në mekanizëm me ndryshimet e vitit 2024 në ligjin për zonat e mbrojtura. Territori dhe vlera e tij natyrore mbetën të njëjta, ndryshuan rregullat dhe mundësia për të dhënë leje ndërtimi brenda tij. Aeroporti duhet të hapej më 20 shkurt të këtij viti. Nuk është hapur apo jo? Ai nuk u vë në funksion dhe sot qeveria ka nisur procedurën për zgjidhjen e kontratës me koncesionarin për shkak të shkeljeve dhe konflikteve ndërmjet ortakëve. Njëri prej tyre paralajmëron arbitrazh ndërkombëtar. E
Mbani mend çështjen Beketi. Si përfundoi? Kush po e paguan? Sot premtime për publikun kanë mbetur në të ardhmen, ndërsa garancia për koncesionin ka formë juridike, ditni apo jo. Territori ndryshoi, aeroporti nuk u hap, kontrata po prishet, fatura mund të mbetet qytetarëve, pra neve. Kush mban përgjegjësi për këtë? Kush? Bane gjithë qeveria në fakt. Tani, largojni një moment vështrimin nga pista e aeroportit të Florës dhe largoni dhe shihni të gjithë gjirin e Florës. Avioni që pritet të ulet, aty kërkon rrugë. Marina, hotele, resorte, banesa, energji dhe ujë. Pista është vetëm vija e parë e hequr mbi territor. Në të njëjtat ekrane, ku fillimisht ju shfaqen të gjithë juve parcelat e aeroportit dhe avionët që fluturonin, sot po ju shfaqen çfarë? Qytete të tëra private, mijëra hektar bregdet vendosen mbi hartë sikur zhvillimi të fillonte me një fletë të bardhë. E kemi parë këtë. E kemi parë në Durrës, e kemi parë në Velipoj, e kemi parë në Shëngjik, në Palas, në Tërmi, në Himar, në Ksamil, deri në Kutrit. Sikur territori të ishte i papanuar. Tabula rasa. Shtukin çdo gjurmë vjetë që gjendet aty. Por aty ka laguna, ka pyje, ka toka bujësore, ujëra dhe vendbanime, ka ekonomi lokale, ka pronësi, ka kujtes, ka trashëgimi dhe histori. Ka marrëdhënie që nuk duken në rendera, por që e bëjnë territorin të jetueshëm. Nga Zvërnec Pishporonar deri në Darzef dhe Divjak, po projektohen zhvillime me përmasa dhe funksione të qyteteve të reja. Vetëm projekti i Zvërnecit shtrihet në rreth 250 hektar dhe parashikon më shumë se 10.000 banor popullat. Pra, po planifikohet një qytet privat për një popullsi prej më shumë se 10.000 njerëzish. E dini çfarë ndodh 40 kilometra më tutje? Selenica, një bashki me të njëjtën popullsi, sot është propozuar të shkrihet. Pse? Sepse ka pak banor. Absurde, po? Gjiri i Florës projektohet për të mbushur me aeroporte, resorte, marina dhe mijëra banesa të reja, ndërsa territori në brendësi, pra jo në bregdet, humbet popullsinë çdo ditë dhe tani rrezikon të humbas edhe bashkinë. Në procese zhvillohen brenda së njëjtës arkitekturë dhe politikë territoriale në të njëjtën kohë nga e njëjta qeveri. Investimet dhe mundësitë përqendrohen në bregdet, periferia dobësohet dhe më pas numërohen njerëzit që kanë mbetur për provuar se bashkia nuk duhet të ekzistojë më. Pra, pasojat e një politike përdoret për të justifikuar politikën pasardhëse. 10 vjet pas reformës territoriale të vitit 2014 nuk kemi ende një reflektim serioz mbi pasojat e saj. Po përgatitet një reformë e re, me kufi dhe distanca të reja, sikur të mos ekzistonte asnjë kujtesë se si mbërritëm tek depopullimi i vendit. Dhe veçanërisht i periferive me pasuri të mëdha natyrore dhe kulturore. Përsëri tabula rasa, qeveria po krijon qytete për një popullsi të imagjinuar dhe po shkrin bashkitë e njerëzve që jetojnë sot në territor. Popullsia e pakët përdoret për të justifikuar shkrirje, popullsia e vizatuar në renderat e star arkitektëve përdoret për të justifikuar çfarë? Rrugë, infrastrukturë, investime, ndryshime ligjore dhe mbështetje shtetërore. Këtu qeveria sillet si treg, imagjinon blerës dhe organizon territorin sikur apartamentet e ishin shitur përpara se të fillojnë të ndërtoheshin, madje përpara se të jepeshin leje të ndërtimit. Ndërsa bashkitë shkrihen, qendra e qeverisë largohet nga banori dhe institucionet afrohen me investitorin. Projektit privat i vjen dispozicion tokë, rrugë, infrastrukturë, ligjet posaçme dhe sidomos procedura të përshpejtuara. Aeroporti, resorte, qytete turistike do të rrisin kërkesën për çfarë? Për ujë, për energji, kanalizime, transport, menaxhim mbetjesh, shkolla dhe shërbime shëndetësore. Ndërsa vendimet merren nga qendra në territor, çfarë mbetet? Trafiku, vlerat, mungesa e ujit, dëmtimi i peizazhit parikuperueshëm dhe konfliktet mbi pronësinë.
Pra, projektet vendosen në qendër, lejet miratohen në qendër, kufit ndryshohen në qendër. Banorët thirren për çfarë? Për të diskutuar, më falni, për të duar trokitur vendimet që janë marrë. Fitimi përqendrohet tek investitorin, ndërsa kostot shpërndahen tek qytetarët. Ajo që po ndodh në Gjirin e Florës na tregon se si merr formë një model në territor dhe çfarë mund të prodhojë për të gjithë Shqipërinë. Prandaj pyetja që duhet merrem sot është çfarë modeli zhvillimi dhe qeverisje po ndërtojmë ne për vendin. Unë zgjedh një model zhvillimi që nis nga njerëzit, nga burimet e vendit, ekonomia lokale dhe pjesëmarrja e komunitetit, një model që ndërton mbi atë që është origjinale, e jona dhe e lidhur me territorin. Zhvillimi merr kuptim kur njerëzit mund të qëndrojnë, të punojnë dhe të ndërtojnë të ardhmen në vendin e tyre, kur vlera që krijohen mbetet në ekonominë lokale dhe kur komuniteti ka zë në vendimet që ndryshojnë jetën e tij. Popullsia nuk krijohet në përrendera, natyra nuk negociohet me kontratë, territori nuk qeveriset me urdhër nga lart. Nëse nuk pyesim për kë po ndërtojmë, kush vendos dhe kush do t'i paj kostot, Gjiri i Florës mund të pasurohet me ndërtesa, por do të varfërohet nga jeta. Dhe kjo nuk do të mbetet vetëm historia e Gjirit Florës. Ajo po vizatohet sot harta e Shqipërisë së Mesme. Faleminderit.